Apollonia, qendra e krishtërimit në Ilirinë e Jugut. Apollonia që përqafoi krishtërimin që në shekujt e parë të tij. Apollonia e shtatë martirëve në shekullin e tretë. Apollonia e peshkopit të saj të parë Marinit, emëruar nga apostulli i kombeve, Pavli. Vend i shpellave heremite dhe asketizmit. Në sinodet ekumenike morën pjesë peshkopët e Apollonisë, Feliksi në sinodin e Efesit, viti 431, Pavli në sinodin e Konstandinopojës, viti 448, Peshkopi Eusebius në Sinodin Ekumenik të Kalcedonit, viti 451. Rezulton nga qendrat më jetëgjata nga pikëpamja religjioze, sepse deri në ditë të sotme kemi akoma një kishë funksionale, në të cilën kryen shërbesën. Duke qenë një vazhdimësi e pandërprerë fetare krishterë ortodokse, në vijim të ringritjes kanonike të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë dhe zgjerimit të Sinodit të Shenjtë me anëtarë të rinj, Apollonia u ngrit në rang mitropolie në vitin 2016. Një ndër risitë më të rëndësishme të këtyre ndryshimeve, që lidhet me zhvillimin e Kishës Ortodokse në Shqipëri, është edhe krijimi i dy mitropolive të reja. Më 11 dhe 12 mars 2016 u zhvillua Asambleja Kleriko-Laike e Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, ku tek neni 8 i Statutit të Kishës u shtuan dy pika që kanë të bëjnë me krijimin e mitropolive të reja. Mitropolia e Elbasanit, që përfshin zëvendësitë mitropolitane lokale Elbasan, Shpat dhe Librazhd. Mitropolia e Apollonisë dhe e Fierit, që përfshin zëvendësitë mitropolitane lokale Fier, Patos, Libofshë. Në përputhje me statutin, pas propozimit të Këshillit Kleriko-Laik, Sinodi i Shenjtë ndërmori plotësimin e vendeve vakante të mitropolive të sapokrijuara me anë të votimit të rregullt. Për Mitropolinë e Apollonisë dhe të Fierit u zgjodh Hirësia e Tij, Episkopi i Apollonisë Nikolla. Për Mitropolinë e Elbasanit u zgjodh Hirësia e Tij, Episkopi i Krujës Andoni. Më pas, Sinodi i Shenjtë ngriti Episkopatën e Amantias në rang mitropolie, në personin e Hirësisë së Tij, Episkopit Nathanail. Në vazhdim, në Kishëzën e Trinisë së Shenjtë në Qendrën Sinodike, u dhanë mesazhet e mëdha përkatëse. Hirësia e Tij, Mitropoliti i Apollonisë dhe Fierit, Nikolla, lindi më 26 janar 1972 në Zhupan të Fierit. Në vitin 2000 përfundoi studimet teologjike në Akademinë Teologjike Ngjallja e Krishtit, Shën Vlash Durrës. Bashkëstudentët e tij në këtë akademi e kujtojnë me respekt atë. Ishin kohë në të cilat përkushtimi dhe urtësia dhe serioziteti dhe gjithçka e karakterizonte Irsi Nikollën u shfaqën dukshëm për ne bashkë studentët e tij dhe për të gjithë stafin akademik. Një student shumë sistematik, përpiqej gjithmonë të zbatonte në praktikë dijet që merrte në shkollë. Ishte shumë bashkëpunues dhe shumë i gatshëm të ndihmonte të gjithë ato që kishin nevojë dhe mund të them me plot bindje që ishte i vetmi që me durimin e tij mund të ndihmonte shokët dhe shoqet e klasës në mësimet si dogmatika, patrologjia, Dhjata e re, liturgjika, në të cilët ne kishim vështirësitë tona të para dhe të pamësuara më parë. U hirotonis nga fortlumturia e tij kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, Anastasi, dhjak, më 16 prill të vitit 2000, prift më 24 maj të vitit 2002 dhe nga viti 2002 deri më 2006 studioi në Fakultetin Teologjik të Universitetit të Athinës, ku u diplomua me rezultate të shkëlqyera. Në vitin 2015 kreu studimet pasuniversitare në Universitetin Aristotelit të Selanikut. U dorëzua episkop më 19 nëntor të vitit 2006 si episkop i Apollonisë, episkop titullar dhe episkop ndihmës i kryepiskopit. Kujtoj në ditën e hirotonisë së tij si episkop i Apollonisë, kryepiskopi Anastas ka vënë në pah tre pika shumë thelbësore për sa i përket jetës edhe punës së një episkopi. Ai theksoi që të kishte gjithmonë në mendje dhe në zemër vetëm Krishtin. Të ishte gjithmonë nxënës i tij, të kishte gjithmonë dëshirën për të mësuar vazhdimisht dhe asnjëherë mos ndalon së qenuri nxënës. Besoj që këto fjalë kanë qenë shumë domethënëse për atë dhe sipas meje janë reflektuar shumë në shërbesën e Hirësi Nikollës. Me vendimin e Sinodit të Shenjtë për krijimin e Mitropolisë së Apollonisë dhe Fierit, Hirësi Nikolla u caktua mitropolit i saj. Fronëzimi i tij u krye më 16 prill të vitit 2016 në Katedralen e Shën Gjergjit në Fier. Le të kthehemi tek mbresat dhe kujtimet e asaj dite të 16 prillit të vitit 2016, ku ky oborr gumëzhinte nga zërat e shumtë të dhjetra qytetarëve fierakë, banorëve të Fierit dhe të rrethinave të tij të krahinës së Myzeqesë, një grupi të madh njerëzish që duke nisur nga autoritetet vendore, intelektualë, qytetarë, njerëz të profesioneve të ndryshme, miq të ftuar, studentë, nxënës shkollash, të moshuar dhe fëmijë. Ka qenë një Ditë e bukur, buçiste kënga dhe vallja, po përdor një term që ndoshta tingëllon paksa si i vjetër në reminishenca e tipike të letërsisë shqiptare, por kështu ka qenë. Pranë pjesës së oborrit të kishës së vjetër të Shën Gjergjit, ndodheshin valltarët e ansamblit të këngës dhe valleve, të këngëve dhe valleve popullore Myzeqeja të Fierit, të cilët performonin për të krijuar, duke krijuar një atmosferë festive. Nga ana tjetër, banda e simfonike ishte pjesëmarrëse. Kam qenë pjesë e grupit të disa prej autoriteteve vendore dhe pritjen e bënin një pjesë e sinodit, e anëtarëve të sinodit të sotëm, por dhe të atëhershëm të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, ishte i pranishëm Imzot Joani, kryepeshkopi i tanishëm i Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, atëherë Hirësia ishte mitropolit i Mitropolisë së Shenjtë Korçës, Imzot Andoni, sapo ishte zgjedhur mitropolit i Mitropolisë së Shenjtë të Elbasanit, klerikë të tjerë të nderuar të kishës ortodokse, midis të cilëve dhe Ati Lia, një personazh i njohur Ati Lia Bita i qytetit të Fierit, shpirti, zemra e grupit ishte kryepeshkopi i atëhershëm Anastas, një figurë e jashtëzakonshme për kontributet, vlerat, por dhe për rrezatimin shpirtëror, kulturor, shoqëror, jo vetëm në kuadër të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, por dhe në kuadrin e e funksionimit të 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 të, të shoqërisë shqiptare. Ka qenë një një vërtet një ceremoni festive e cila dhe sot, të cilën dhe sot e kujtoj me shumë mbresa. Është një ndër klerikët e devotshëm, një ndër klerikët e jashtëzakonshëm të brezit të ri të klerikëve pas themi rifitimit të lirisë fetare në vendin tonë. Është një njeri i i përkushtimit, është një njeri i besimit, është një njeri i cili ka reflektuar besimin e thellë përulësinë e tij të frymëzuara nga Ungjilli. Për atë ditë, unë kam qenë prezent, së bashku edhe me shokët e mi, sepse unë jam i komunitetit vlla, kemi qenë dhe me anëtarët e shoqatës, me zotin Dhimitër Stefa, kryetarin e shoqatës tonë. Për mua personalisht dhe për ne, ka qenë një ditë, domethënë lindje diell, domethënë e lindjes së diellit, e lindjes besimit. Ishte një tamam kur u rrëzua kisha këtu që ra këmbanarja, unë isha në moshën 9 vjeç. Edhe kam qenë prezent aty, me dy dje gash nuk e, nuk e shtu dot. Por rënia e saj ka bërë një, një zhurmë shumë të madhe sot edhe të gjithë ne kujtojmë brezinj po dhe të mëdhenj, pra një ofshamë, një, një si dhimbje e madhe. Pra unë bëj krahasimin e dy kohëve, të kohës kur u mohua feja dhe të kohës kur u ndërtua, kur filloi besimi të rindërtohesh. Dhe prania e e kryepeshkopit të fëlumturisë tij, të përndriturit tij, domethënë ishte një gëzim i madh për ne, e cila e përmbushi atë simbolikën, e bëri diell për të gjithë ne. Unë e njoh dhe personalisht, është fat për qytetin e Fierit, që mitropolit është Atë Nikolla, se ati, them, atë mitropolit është, është në nderin e gjithë fierakëve, është një njeri shumë i ekuilibruar, njeri me, me vizion të gjerë, njeri që keq mëson nga i, jo, vet, jo vetëm ai staf që flas te, te kisha ortodokse, po edhe ne populli thjesht kemi çfarë mësojmë me ata. Në çdo aktivitet që kemi pasur, e kemi ftuar dhe na ka nderuar me, me pjesëmarrjen e tij. Pra, është njeri që ka ka shumë virtyte, ka më rastisur, na ka ftuar gjithmonë kur janë këto datat historike të të kishës. Është modeli, është modeli i ortodoksisë në Fier. Edhe e meriton, ta them sinqerisht, jo se ai e ka merituar këtë me punë. Me fjala, i kam vënë re edhe ndonjëherë se debaton me të tjerë, po arrin, arrin e zotëron sallën, e zotëron, ajo është kryesorja, dhe e di çfarë do thotë dhe me, me urtësinë e tij, me zgjuarsinë e tij, me edukatën e tij dhe karakterin e tij, ai e arrin ta bind personin. Me, me argumenta, jo ta bind se është hirësia. Pra, edhe njëherë, është, është një mrekulli që kemi në krye të kishës mitropolitin e, e Fierit. Hapeni rrugën, hapeni rrugën. Hapeni rrugën. Hapeni rrugën, hapeni rrugën. Të shtunën, datë 16 prill, në orën 12, Në Katedralen e Shën Gjergjit në Fier u krye frymëzimi i Mitropolitit të Apollonisë dhe Fierit, Hirësisë së Tij Nikolla. Të pranishëm ishin Kryepiskopi i ndjerë Anastas, bashkë me anëtarë të tjerë të Sinodit të Shenjtë, klerikët e Mitropolisë së Re, Klerikë nga mitropolitë e tjera, Akademia Teologjike Ngjallja e Krishtit, Shtëpia Orthodhokse e Shpresës, si dhe qindra besimtarë fierakë e të tjerë të ardhur nga vende të ndryshme të Shqipërisë. Së treti, në përputhje me statutin dhe pas propozimit të Këshillit Kleriko-Laik, ndërmori plotësimin e vendit vakant të Mitropolisë së Shenjtë Apollonisë dhe Fierit. Kështu, pas zgjedhjes kanonike që u zhvillua me anë e votimit, Sinodi i Shenjtë i Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë zgjodhi Mitropolit të Mitropolisë së Shenjtë të Apollonisë dhe Fierit, Hirësinë e Tij, Episkopin e Apollonisë Zotin Nikolla. Në vitin 2006 ka shërbyer si drejtor dhe pedagog i Akademisë Teologjike Ngjallja e Krishtit Shën Vlash Durrës. Duke pasur mundësinë që të njihem me të në mënyrë të veçantë pas rolit të tij drejtues të Akademisë Teologjike nga viti 2006 kur ai dhe kalon në gradën themi e peshkopit, kam kuptuar që nuk është thjesht një personalitet i cili me pozitën e tij pati një efikasitet, një rezultat në drejtimin e institucionit shpirtëror të Akademisë Teologjike, por shumë më tepër se sa në atë të pozitës së tij të një drejtuesi, duke reflektuar edhe një herë thellë atë misionin e tij shpirtëror, besimin e tij tek Ungjilli, përulësinë e tij, pra përmes shembullit të tij ai ka drejtuar, duke lënë gjurmë në këtë institucion të rëndësishëm të kishës sonë. Ne ju falenderojmë dhe kemi bekimet tuaja dhe falenderojmë që morët iniciativën që të krijonit dy mitropoli të reja, mitropolinë e Elbasanit dhe të Apollonisë dhe Fierit. Ju falenderojmë për gjithë mbështetjen tuaj në këtë nismë të re, e cila është në të mirën e Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, në të mirën dhe, dhe, dhe për lavdi të Perëndisë. Ju falenderojmë për gjithë mbështetjen që na keni dhënë gjatë gjithë kohës në këtë mitropoli të re. Hirësi Nikolla dallohej për mënyrën e komunikimit. Ishte gjithmonë i dashur, i buzëqeshur, i afërt me të gjithë dhe veçanërisht me fëmijët dhe të rinjtë. Unë jam Adriana Dimo, jam pjesë e rinisë ortodokse të Mitropolisë dhe desha të ndaja me ju historinë time, historinë e frymëzimit prej besimit dhe prej kësaj kishe. Pas pagëzimit tim dhe pas gjendjes së udhëtimit tim shpirtëror, unë kuptova se shumë probleme të miat ish zgjidheshin prej besimit dhe falë Krishtit. Në këtë udhëtim u njoha, u njoha dhe me Mitropolitin, Hirësi Nikollën, i cili më udhëzoi përgjatë këtij udhëtimi dhe jam kaq e nderuar të jem pjesë e kësaj kishe. Mitropoliti i Apollonisë dhe Fierit, Hirësia e Tij Nikolla, është anëtar i Komitetit Qendror të Këshillit Botëror të Kishave nga viti 2012, ndërkohë që e ka përfaqësuar Kishën e Shqipërisë në mjaft takime ndër të krishtera dhe ndërfetare. Në qershor të vitit 2016 morëm pjesë në Sinodin e Madh të Kretës si pjesë e delegacionit zyrtar të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë. Edhe në atë rast, edhe pse ishte një mitropolit i ri, u dalluam në përkushtimin dhe seriozitetin në përfaqësim. Gjithmonë i gatshëm të mësonte dhe të mbante shënim pika dhe diskutime të rëndësishme, që më pas t'i diskutonim edhe të sqaroheshim gjatë takimeve. Ne organizonim ditën e lutjes si World Vision dhe e patëm ftuar që ai të mbante një fjalë inkurajuese për ne. Mesazhi duhet të bazohej tek ai pasazh i Ungjillit që është tek Mateu në kapitullin 5, vargu 14, ku Zoti Krisht thotë ju jeni drita e botës. Dhe Hirësia e solli në një mënyrë jo vetëm kuptimplote dhe të thellë, po ishte një moment i cili më mbeti në mend nga fjala e tij, ku ai tha, Zoti këtu nuk po thotë ti je drita e botës, pra nuk po të drejtohet në numrin njëjës, se është shumë e lehtë ta lexosh pasazhin në këtë mënyrë. Ai po thotë ju jeni drita e botës. Pra ne, e gjithë kisha, Të krishterët janë drita e botës. Dhe ky mesazh bashkësie, uniteti ishte shumë i fortë për ne në atë kohë, edhe një moment urtësie që do më mbetet në mend për gjithë jetën nga Hirësia. Jam një besimtar që vetë kur bëhen meshat në gëzime në këto festat fetare. Dhe kam parë sjelljen, qëndrimin, luftën, përpjekjen e tij, komunikimin e tij me njerëzit, me atë dhimbshurinë, me atë Ka dhe një mirësi edhe në sy edhe në, në, në fytyrë, në prosop e, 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 e tregon mirësinë e tij. Pra ajo ditë, shiko, mund veç se ndjej gëzim edhe sot kur e kujtoj, nuk mund ta përshkruaj me llaf, po për, bëra një krahasim, ajo kur u rrëzua, kur na hoqën besimin, dhe ajo kur u ngrit kisha e Shën Gjergjit. Pra, kishim diellin e madh, hirësinë e kryepiskopin Janullatos, edhe hirësinë e tij Atë Nikollën, që na e mbushën atë ditë me gëzime me festë. Kështu që mendoj se jemi mirënjohës dhe unë jam mirënjohës patjetër që kam pasur rastin që të jem shumë pranë si, si pedagog pranë akademisë, kur ai ishte drejtues i saj, që përmes shembullit të tij, diti që të bashkëpunojë, të vjeli themi mendimet së bashku, t'i trajtojë dhe të dialogojë për të qenë vërtet akademia në pah për të dalë në pah akademia, gjithë më e mira e studentëve, pra si një vërtet si një staf i ngushtë vllazëror për të mirën e kishës së Shqipërisë. Nikolla.